intervista jote e parë që kur ti u largove bre pauzën që mbas lindjes së djalit, unë për këtë të vlerësoj dhe ndihem shumë e lumtur që të kam këtu. Jo, unë jam shumë e lumtur që jam me ty sepse realisht ndihem mirë që të them totalisht atë që mendoj pa filtra. Ke dhënë intervista në Instagramin tënd vazhdimisht, por një kuriozitet nuk na e ke shuar. Edhe besoj se ti e di që të gjithë janë kurioz të dinë se si ka mundësi që Dojna që lindi u rrit, u zhvillua shumë profesionalisht në Top Media, po them të në Top Channel, s'ka qenë Top Albania Radio, radio krit papritur u largua. Dhe sot e shohim në Syri TV me piranjat. Pse Dojna? Shumë shkurt, pa fjalë të tepërta. Jo, më fakt ka shumë për të thënë. Jo, pyetja ime pse, do me thënë. Pyetja ime ishe vetëm pse, do me thënë pa pse. Jo, përgjigjen e duam të gjatë. Pyetja ime ishe shkurtër. Jo, ka shumë për të thënë, por unë do të zgjedh që mos them shumë. Për dy arsye. Së pari sepse jam njëri shumë mirënjohës nga natyra dhe fakti që ti e the dhe vetë që ka qenë kompania që mua më dha dorën në një moment që unë isha thjesht një vajzë që kishte dalë nga bankat e shkollës. Nuk isha Dojna Mema sot që shumë e thjesht i besosh diçka të madhe. Ata kanë besuar tek unë dhe pan talentin tek unë në një moment që unë isha thjesht studente. Kështu që kjo është arsye parë dhe dyta fakti që unë kam investuar shumë me kohë në atë institucion dhe për respekt të kohës që kam kaluar aty brenda do të zgjedh të mos flas. Nuk të gënjej dot të them që jemi ndar në kushtet më të mira, ashtu siç unë do të ndërroja që të ishte me një shtrëngim dore, sepse nuk ka asgjë të keqe. Janë ca cikle që për disa arsye nga më të ndryshmet mund të mbyllen. Nuk ka ndodhur ashtu, por megjithatë jeta vazhdon edhe un prap kur tek syt mbrapa jam shumë e lumtur që kam qenë pjesë e asaj kompanie dhe që realisht kam bërë me shumë përkushtim dhe me shumë dashuri gjithçka që kam bërë aty brenda dhe jo vetëm kaq, po është kthyer në shtëpinë time të parë, jo të dytë, se un rria më shumë atje se sa në shtëpinë time reale. Kjo është. Çfarë? Po prisja mos plisje dhe pak më shumë. Jo, jo, përgjigja për ta bërë më koncize, nuk jemi ndarë ashtu si që unë do të dëshiroja, me gjitha të, unë shohë për para dhe jam gjithsesi mirënjohësi. Janë ca gjëra që unë mendoj që është më mirë të qëndrojmë prapa skenës, sepse mendoj që publiku po të dinte se ç'ndodhte prapa skenës, nuk jam shumë e sigur nëse do donin qini në televizor akoma. Në fakt, kjo është shumë e vërtetë. Njerëzit na shohin ne në ekran dhe shohin drita dhe shohin këtë shkëlqimin dhe buzqeshen gjithkohon, dhe asë nuk e din se çfarë ndodh dhe të vërtet pas nga të gjitha anët dhe drejtimet. E keni parasysh luftën? E treta, botërore. Që nuk mbaron kur. Se ato e para dyta të qoku mbarojnë, do me dhe vjen një pik. Dhe mirë kjo, pasi lufton, duhet jesh dhe grimuar. Po, edhe me taka.